zime për punën dhe për gjeshmërinë që treguat. Brenda të në tonë, si u shtarar, për sa vëtamë të posa. Si u shtë të sotën, në sotën. Në ka qanë ullonë shumë, që në mundurë në ndalimit. Kishte përdori një sfat, cili kam dhe shqenjë që në përdori sfatë. Dhe nga fëtëra, ishim djegje, shikimi për momentin a iku, për anje në më mjerë. A iku për momentin? Për momentin tonë, për shumë. O thjeshtë, për gjejtë në rojës, e kapëm të dy, dhe në kohem bakën poshtë. Dhe shta një përën të përën. Klinikisht janë të shëndetshëm dhe mund të dalin me mjekim ambulator. Stafi shtetëror është interesuar në mënyrë përsosur.